Kanali në rrugën dytësore Kavaj Rogozhin është kthyer në shqetësim serioz si për shoferët ashtu edhe për banorët e zonës. Në kushtet kur institucionet nuk po ndërhyjnë, banorët kanë dalë në protest. Ata thonë se kanali po u rrezikon jetën banorëve të zonës, por edhe drejtuesve të mjeteve që kalojnë aty. Shkaku shqetësimi jon kryesor është këtu, ky është vend ku është burim aksidenti. Jem banor i kësaj lagje këtu. A kanë shpinë as 50 metra larg. Tu po shkoj ora 6 e darkës që rrsohet. Tu o na në koma, o na në dora. Nuk po hëndë kuri, thëjmë, dy rastë i pasi me. Mërë 50 ditësh, dy rastë të shi. Makinët jë prit gjithë, ka të saj, bërdurës. Qytetarët sqaruan se kanë kërkuar ndërhyrjen e autoriteteve në mënyrë të përsëritur, të paktën për sinjalistikën. Shofes, di gjojë këtu ka këte, bërdura, asi sinjal, asi sinjalistik s'ka, asi tabel, kjo mike, kujdesë këtu ka këfes, kujdesë këtu ka ur, mozëlla asin, vje policia, inspektorë që inspektojnë aksidentet dhe gjonet, për e këta nuk pitë një farë, nuk mojnë një farë, si tush, një farë, i menime, nuk mojnë që ormi, ku shumë burimi këtë në aksidentit? Kjo nuk është punë për tije, kjo është punë për komunitetin tonë, që jemi të përdishëm të, jetojmë. Gjojmë që nesër vëra është dijo, pas nesër vëra tjetër, pas nesër vëra tjetër. O, qiku shto shtetit për këtë copë tërë. Pak të në talojt të bëjmë ne. Mas talojt kështë desin njës në përkom. Banorët shprehen se kanë qënë disa herë dëshmitar të aksidenteve të rënda në këtë zonë.